Për shka pa thot për nga mërë se më halimin të njëherë.
Kryesore e mas, që ka përputu kja tëra, e kam dalë, e kam pyt, ju ka të regu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe e që ka dëshrejt e përsjeli këtu për asa që është bërë amin, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se më erë Gjibrili prej qiellit, dhe më tha, u poshtru dhe u mënqmoft, dhe dështoft a njëri i cili e arrin Ramazanit, dhe delë për Ramazanit e nuk i falen gjunaj. Dhe unë e thash amin. Djetarët kërë e komendur këtë hadith thonë se kjo është doja me fuqishme në ftyrën e tokës edhe në qilë që është bërë e herë. Dhe s'ka pas mundësin të njerë e dikush, doja ma të fuqishme edhe ma të pranume të ka Allah me bose kjo. Për shpera syrë, nga se dy kresët ma të dashtë të Allah të jënë bërë bashkë për ditë e lutje. Gjibrili, kresa me ma dhe Allah në qilë, dërsa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kresa me ma dhe Allah në tokët në qilë. Ta dy jënë bërë bashkë, edhe përboj lutje Allahun Azogjet. Për këtë qërtje që u malkoft, dhe u poshtroft, dhe u nënqmoft, dhe u dështoft, me keq shprehje, humbjes. A njëri cili e arrin Ramazanin, e ne kemi arrit. E kalen Ramazanin, në përpres për kalu. E dhe të kalen Ramazanin. E u malkoft, e u nënqmoft, a njëri cili kalen Ramazanin, e Allahu Azogjet nuk ja falë gjinohat ati. Kjo ka qenë brenga tyre. Brenga parë me him ta, pasaj me kalim ta, tash është aktivizu brenga e dytë, gale e dytë që e përmbanë në vetëve të kredit, sa a thua ato të nafarën më katët me kalim në këti mujë. Për këtë arsuje, Aisha radiallahu ta'ala anha, kur ka ardhë dhjetë ditë që i fundit, ka shku të këpurë i saj, dhe i ka unë një rasur Allah, zë dikosh për neve e godet natën e kadrit, e që e nëjë lusëm Allah në mandë në me e godit atë thonë. Qëka me thonë një rasur Allah? Qëka me bo? Do më përcjellin me vëmendje me gërdit, fjallin tepër për mbajtësore, shumë të urtë, mesajin shumë të shkurtë, që e ka dhënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Aishës gruas e tij. As nuk i ka thonë, bëne këtë puna, po atë, po shko atje larga, po jep të afër, veç një fjallë e ka thonë. I ka dhënë, Aishë, nëse ndodhë që ti me kërpun natën e kadrit, e që duhet me kërpun edhe ditës në fundit, atër e thuj, Allahumma inna ka afuun, të hibbu l'afu e fa'afu anë. O Zat, ti e afu, kjo ka arë gjunë arabe, emni Allahot el afu. Ti e që falë, e dënë falën, falë mua. Po thuj se, dhe ditë në ruar, po dënë, pegamberi sa se këtën Aishës radiallahu anha, ti gjatër Ramazan këtën o Allah falë, mësë nërmaj, gjatër Ramazan, Allah ti kime më falë, mirë, po kur jenë fundi, ta shjepe tër mundin që ka ki, dhe jepe tër angazhime që ki mundësi me dhënë, duke kërku për Allah, o Zot, mos leja me dojnë për Ramazan, e s'mi ke falë gjëra. Kjo është gale jo, dhe këtë gale të ashtë duhet të në shëshën në ditin dhe në natën, sa do të kalën kër Ramazan, edhe në fund të fundit, do të në bëhet a i përhajri i madhë, në fund të Ramazanit të në bëna përhajri me zveti, përhajri bajrami, apo, e bëna me fatë bajrami, me zveti, mirë po përhajri kërësori kësa dita është që Allah vazhëgjën me në bo përhajr bajramin. E qështë Allah u gjelë dhe në e banë përhajr, thëtë përhajr të kohë se t'i kur falë gjyra. Këtë përhajr në e lusë më allon që t'na e. Dhe këtë e shpesur, dhe këtë derdë dhe këtë gali në e kemi. A dhe pegamirës asë me kam su Aisha në gjallana, që të lukë Allah më përfale me një emën shumë interesant. Gësë Allah u gjelë dhe u ala, përfale ka dhe emën atyrë, ka të uab, ka gafu, ka gafar, ka emën atyrë. Pse ka zinë e rafu? Emën e Allahot e rafu, pse ka zinë këtë emën? E i ka në emën e tjerë. Përshka këse afu, a dhe një që ka të me thonë? Afu të me thonë aji që të falë edhe venin për ke bunë të në syrën të fshirë. Që kjo është afu? Nga farë t'i falë gjynarë, po shaja t'jesit. Nëse afu, dhe me thonë t'i falë gjynarë, t'i fshirë, kur dëshë jo më në kërë me këmë të duhet në partë, su se kur gjynas t'i po, gjithë i mirë e kom. Kjo është falë ma speciale, në kësë i gjithë falë tjetë. Pra ndaj kam su pejgamberi se më vashë, lipe këtë falë. Pse të shlirë gjumë të mëkate, për shpar rësujë. E para që është kërësua që e thashë, që ditë në gjykimit me dalë të duhet në partë, i po tjetëra në këtë dunia, cila është, që pasë Ramazanit, mos më udo këti që të mund gjynarë në herat.
Qëka është e rëndësishme? I thush Allah, ma Allah, falma, se në ma falsë, ka me të regu unë e mas Ramazanit, se qysh, ju më bodi që ka ke falë ti mua. A të fshin gjurë, po thush se, i thush Allah, ma thasë gjerë, po thush se me kërdoa që e rëvan, ti thush Allah, gjerë në marë, ma Allah, falëm një falje e cila harran rrugën që shbo gjunaj. Që ashtu, falëm. Sikur se përshemën ti, da me shku një rrugë. Apo? Mirë po, rrugës duke shku ke lënë gjurë, duke jetë. Edhe në fund rrugës kur ke shku, ka do rrugë e keqe. Rrugë, jo rrugë e mirë. Mirë po, e pshinirë dhe kojtja ti, gjithmonë e kanë drejtë ka qere rrugë me shku. Pse si ka pa fërkëmbë, edhe ka do me shku që të vëse e ka di sigurisht se shku. Se ishe gjurë. Kur dëmë kënjirë më shpiron mas e rrugës, qka ba? I fshin gjumë e më në rrugët. Tani ka frikë me isë zdi kutër, nuk është se e rekordë. Përndaj, kështu kur të falë Allah o gjendë dhe vajra, mas Ramazan dëmë e bëgjuna zdi. Si kurse ka honë për Muhammed ibn Munkedir, ka qenë një djetar i madhë, e ka honë për Hammad ibn Salame, djetar tjetër i madhë, që ka qenë për djetar tjetër, kanë thonë, po të ishte gënjeshtra halal, si që ndinë me rajë. Halal me konë, zdi që ajë nuk ti që me rajë. Përshka pastrimit malë që ka pohët në zemër dhe të njërë. Përndaj, na të na fale për Allah Gjerë dhe Valja, që në kur tjerë të dhe me bojgjunaj dhe mzdi, nuk di që si bjen me mashtruopër, ose me rejt, ose me bojgjunaj. Në kjo është e falja që ne kërkojmë për Allah Gjerë dhe Valja në këtë dhe ditë së fundit. Në kjo është galja jonë që ne e bartëm, që Allah Azza wa Jalla na falë këtë falje, se me të vërtit, do t'i shlyn gjurmë të mëkateve, do t'i shlyn ndikimet e gjunaheve, do t'i shlyn gjitha ato që i kemi bërë ma herët, dhe kur dalim pas bajramit, do dalim një teren, kejsisht tjetër, nuk e di më këti në rapës. Kjo është ndikimi Ramazanit. Dhe kjo është falje që e kam su pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, Aisha radiallahu ta'ala në menut këtë doa. Andaj, na i thimë Allah, po Allah, ti që i kemë në afu, ti që falë dhe i shlyn gjurmë të mëkateve. E dënë falje, të hibbul afuar, e dënë falje, fa afu anna, në falë neve. Andaj nëse dhiri më tani, a gjëruës i ndëruar, edhe ti vla i ndëruar, nëse dhiri më tani, keni thonë ka 3 herë në ditje, o Allah në falë, ose ka 5 herë, ose ka 100 herë. Ta është në 10 ditë që të fundit, dhe të shka zëguzoni me thonë pas, o Allah në falë. Shka se fundit, s'ka mo. Ka pas bak 20 ditë e kalume, pak me flek, pak me nek, pak me hanbet, pak ka pas bak. Pse se i nëmet të ditë halo për para, është nata e kadrit i sholë e ndër, ta është s'kom. Krejtin haqë mu. Nëse dalë i piti Ramazani, edhe s'na falë Allahu Gjellë dhe Vajla, atëre, doja e pejgamberit dhe Gjibril nuk thejet. E na s'kim qef me në godit doja e një thjesht rrugë. Vëllahu një thësha ka njerë njësa gjematit, në gjami, nësa një gjërata, i thësha që martive. Paramentaj një plak që shetë në rrugë. Plak, e vjetër, shetë në rrugë. Apo? Edhe të duke shku rrugës pa qëllim. Pa qëllim, apo? E zoni merë më thu. Në qumështi që e shetë. Për shumë e të qëtë qumështi. Edhe ja dherë qumështi. Edhe e në. Aja thëtë, më spash, hajë, kur, që ma dherë dhe qumështi. Ti pa qëllim e kibu këtë punë, ti pa jetë në, plak! Apo, atë ka për shqecimi, thush, subhana, që jetë dhe kush, mos më në zëndë diqka, mune mi atë vitomin, mune... E po ngajle, e pëse një plak e thjeshtë, pa qëllim që i kibu këtë punë. Edhe brengosësh, atë duhet mu brengosë për duane pejgamberit s.a.s. edhe për duane Gjibrilit, për dhe mune në s.a.s. në matë që ne i falë më ka të tonë. Që me të vërtit pas muajt e Ramazanit në bënd shumë atë mirë. Me gjunaje të shlyra dhe me gjurëm të shlyra. E këtyre më kateve që me të vërtit, gjuha jonë mos të din tjetër kërëse të apojnë të mire. Dhe dora mos të din tjetër kërëse të bënd të mire. Dhe këmba mos të din tjetër kërëse të shkon ka e mira. Dhe sytë tonë mos din tjetër kërëse të shikojnë të mire. Edhe veshët tonë mos din tjetër kërëse të ndëgjojnë të mire. Kështu të formuar me. Me falje dhe me shlyra të gjurëme të më kateve që kemi bërë më herë. Zotë ju shpërbleft për gjitha të mirat që ne keni mundësuar të mi hongër të dhe mi pas para vetit dhe
përhojgjën që nuk ka prezentu atë kolegën dhe jaranën e vlanë tonë, e lësë Allah me malë që me të vërdet në nënë ti me shëru. Dhe këtë spro që i ka godit këto dit, të vleshme Allah gjenë dhe ulat dherejgjën të mjëmëllit dhe gjunat me ufat, aty në të dhe nevë. Zotë ishë për lefët me kash, e përmëzaj o sallallahu ala muhammad wa ala arjë o sallallahu. Ka qitë në listë e banorët të
gjenet, a e bën gjenetin Ramazan? Me qka ka pagu? Kjo është qimi i falis në të medisë dhe është. E na gjerojmë, për të abdhe falin për Allah të dojqet. Dhe me këtë shpesoj. Mirë po, mirë po. Imi të barabart në gjerim, po nuk imi të barabart në gjinohet. Sësë një din gjinohet e veta. Pa i duhet sësë një, ka ekstra, ka diqka me që i për një gjerim për me abdhe falin e tijo. Unë e në këtu me zjo, pas zjo jeni, edhe para namazit të ranive. Mirë po të shë që kjo porosime në mirë pneve në ku. Shukani vetëm një shambu nga jetë e pejgamberi sallallahu alaihi sallam, që sa është dosh me bo, kësë sahabi për shambu, që shambu dhe ti du të marim për me ble falin për Allah të asoqet. Në një kohë me va, me nëzjesit madhe, është dalë në emrimi se duhet me shku në Tebuk, në luft. Tebuku prej Medinës i ka dikona për 800 km, 750 e kështë mërë. Në atë kur është dalë me i kalun komë. Kur është dalë në emrimi për luft, jenë dalë njerës në dëshë. Një grupë, dgaqëm, ti nështohen unit për kamerë i sallallahu a.s. Dërsa një grupë, duke si dhe asetime, Allah nuk moj, jenë smutë, për më dhamë pak qësaj e kështë më radhë, për të me dojë. Ka dhamë për kamerës në luft, ata që s'kam dashë më dojë janë vetë Medine. Kër është këthi për kamerës në pejtë e bukën, ta është është unë në gjami. Edhe gjithë ata që s'kam arë në luft, kam arë për dherës e gjamis, para për kamerës në sërë, me të reguar syrë pëse si arë. Edhe për kamerës nga edhe e ti, si ka thonë njëse për rranë. E ka përmën arsyën edhe pse e ka dit i dërguar njëse për rranë i ka ndur mo. Qka? I liri. No, se dunja mëna me të falë, përna hira që ka i thush Allah o t'kjo përre një jote. Njëri ka ta që s'ka shku lukë në të bukë, ka qenë kapi më në mali, rati Allah o t'alë anë. Êshtë a mërë të tira e gjemis, për e tëne këtë ras, bashkë me kapi. Êshtë a mërë të tira e gjemis, edhe përmendon se qëfar arsye mi a thonë pejgamberi sa sëmë që se nukon lukë që më liru. Edhe i ka thonë vetës ti, ka thonë, Allahi, unë e kam mundësi me e tridu, një loj, kam mundësi me e tridu, një loj asetimi, që të jetë asetim më i fort, i ndëgju në do njëre, të pejgamberi sa sëmë levo. Se ka qenë oratori fort. Mirë po ka thonë, unë e tridu këtë para pejgamberi sa, po qëka i thonë Allah, ta zogjë njësër. Andaj është ullë pra ngujtë të pejgamberi e sëmë i ka një adhe sëmë Allah. Më Allah, kur shkave së më këtë albarë në, veç e së më dashë në. A ka bu gjina. Se s'ke si e përgjitë, dhiri së Allah më të zëgjët. E na kësi të buka kena ditë për ditë. Që Allah të sëra dirë këtu, dirë atë, dirë atë, kjo është të buka. Në atë ku ka qeni, i manifestu me esë në komë, ka që kilometrat, a s'kirëve me shku 800 kilometrat. Mirë po, thire që Allah gjelë në latin bërë, saj për një mirë. Ka arë kabe, edhe ka thonë, ja Rasulullah, unë nuk këmë pasë asë fyrë. Mirë po, një Muhammed, a me dalë, a mos me dalë, dhe kur më kam bushme në me dalë, një që kërë shkullarë. Kërë që këmë një në kresë më dalë. Atër i ka thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe prej këtu fillon në e që ka në duhet me përgjithu për këtë rastë. I ka thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shka tash, shka, diri sot gjykon Allah në diqka për ti. Do, ti e kalzove dhe tonë, ta shkun po pras për Allah shpallë dhe më kalzu qka me më në ti. Ka shpallë që kjo edhe dy shumë të që s'kam shku në luft, s'kam pru arsuje, më u bëjkotu. Edhe kam daru për pejgamberi sa sëmë që kur kush me dine më s'mi ufullë. Pasaj ka arë a i po pretë zhidhe, po vjenë dy fëshimi të nimi. Ta shpjo me shpifonë, për nuk guzën asë kush me ju shqitë kushë. Ka shku në trek, një kilë domate, s'ka. Një kilë qërshë, s'ka. Kështë tre fëshu të nimi. Ka urru për nga mirë e sasmë që gratë një dojë fëshu jelë, atë gru s'ka. Kjo është krejtë, për pakun kapi të ube, po prep të ube, edhe për pakun me shoqni, me gru, me mal, me krej,
Duke jetu në këtë situatë me të reshumë të shtirë, si kërë të thotë Allah Gjellë dhe Vala, o dha ka dhe biko më lëtë do bima rahovat, toka i është ngushtu juve pëse u kële gjonë, i është to, kritë toka që i karatë i mikri dhe pëse u kënë toka gjemë. Në këtë krizë, një mret, i mret me të arabëve në dëgjanë, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka, për moment, e ka bojkotu Kabe. E Kabe më mali ka pas emën, të fisë arabën, ka qenë oratori madhë, dhe kam pas e me ndëgju të ke folë. Ja qenë e mretin e delegat, pëtina, edhe e takon Kabe në Medinë duke në. Edhe i thot, a jeti Kabe më mali, se po, thot, më ka qenë mreti, mreti. Për më mërë dhe kjo është rast sahi që ka ndohë. E ka që mrejtë dhe i ka thonë. Kam dëgju se shokujt edhe mikujt të ka bojkotu. Nëse të ka, nëse do në shoshni e jetë ore. Do lehe fejtë. Lehe të u banë. Së vëdhe me të apare, shka. Ka thonë nëse vjen të kone e ki gjysmën e pushtetit edhe gjysmën e pasurisë. Mrejtë. Ta shqmim tjetëri të uvës, për hymë qmimi të uvës. Falës, për hymë qmimi. Manaj dhe manaj. Edhe Kabe për thotë, Wallahi, kurës pas ka qenë sprova dhe më tani, që ka e mëronë sprova tash. Jo pëse ka lakum është më Kabe. Po, subhanallah, a u sprovova me thire, me shumë për kamerë, sa më shkutë këmë tjetëra? Veq me në dëgju këtë thire, ka më në sprova Kabe. Se rema që ka të shumë përgjit. Ka refuzu gjysme e pasunisë mretit, e ka refuzu gjysme e pushtetit, e ka përjetu komplet i rëtsin e bojkotit me dina, dhe kështu ka dajtë. Deri sa Allahu Gjellë Gjellalihu, apo e ka pranu qmimin e Kabit për falje, edhe ka arë në fund të surës të ube, zirja për ta. Allahu Gjellë Gjellalihu thët, Allahu Gjellë Gjellalihu ka falë të dërguar dhe muslimane ka zanë, që ka është lime, vo ale thëllatët i ledhina kullifu. Edhe të tërëve dhe që s'pa të ndarë luft, edhe aty në Allahu për e falë. Kur ka ardhë falja, për nga mërët më ka qenë me shumë të vetë, ka me ladin në ratit, le që s'pa të letë në kush, për s'pa mund t'as ndërës marë me mungo. Bojkat për një gjuna që ka përveç. Vejtë që shku në luft. Ka ardhë falja. Atër e shimene asap të për nga mërët e sabër. Kur dikush ka përgjuna, që shka qenë nga që më pëtën, me nërta. Si ka ardhë falja. E kanë harruar për para që ka pasë, e kanë harruar i natin, u rritin, më skullë. Ërshu Omeri, radiallahu ta'ala anhu, edhe ka vrapu ka Kabe. Edhe hala pa mri taj, i ka thonë të përgëzoj Allah jemë, se ka arë rrugdale për jazës Allah të zëshë. Për harë të qoftë falë, se Allah të ka falë. Atër ka arë Kabe, radiallahu ta'ala anhu, të këpigamiri s.a.s. edhe thëtë, e këmpa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i ndriçon te fytyra sikur se nata e plot dhe buzëqertë nga gëzimi që ka ardhur falë për ne. Një thirrje veç. Një herë ka thonë pejgamberi hayale sala, s'ka shku Kabe. Në çatë haja çatë thirrje e ka pagu më shikash. Sa haja të përditshme ka ndodhur që si nga përgjigjna sa do të me pagu këtë. Prandaj, të u bëja ka qmim, falja ka qmim, duhet me pagu. Jo vesh me e lim. Prandaj unë e përthem që në fund të i Ramazoni, krasës e që e cekëm mas iftarit, që vazhdimisht të kërkujmë, të përullim e të kallahu azo gjerë, duke kërku me të vëdit falje, si në qërë të kallahu gjerë në vare, bënë një pun që disha se kje bësë si shenë që pëtë në lamë të falje. Për shembu, anë që s'ka qenë i regut namaz 5 orë, i thunë Allah që në vërë, o Allah falë, që si shenë o zërë, që më pëtu ti më falë mund, pjeri si 5 vakët mi falë. Ka dhej Allah me diqka praktikë shumë e pëpagu që do që më më falë. Po sa e që nuk është në mbulume, e vendu së shamin në kukë, e dhe po Allah, që kjo është shenë, së në pëtu më falë ti mu. Ose e kini gjuna që e bënë, praktise, thujë Allah, këta e këmë nëmë veç, së pëtime që ka me pëpagu, pëtu me ka du Letit një dëshmi praktike, kras asaj të gjuhës jashtë që në me përti të shmi me dëshmu për Allah Gjellë Levala se me përti është erëndësishme për ejme në falë Zotit. Në me përti dërë të kemi o Allah që të në falështë.
Dhe këtë pa e dëshmojmë me gjuhë tona të vazhdueshme të sa lëvizim, duke të përmendur duke kërkuar të falë, dhe me këto vepra që na po i bëjmë. Me këto. E shembujt e tjerë të shumë, të cilët me të vërtet, janë aq të shumë sa që s'kena mundësi që të me i përtregu këto. Por që të gjithë e treguan një kuptim, se njerëzit kanë qenë gjendje me të vërtet, çka do të kërkohet? Për të blej çmimin e pendimit dhe të uvës nga anë Allahot të zëqë. Asab të pejgamberit sasëllëm e kanë shku edhe mejkën, venin ma pëdashën të tyre, ma dje Suhejbi Rumi, është kërku për ti me është, ka dojnë më shumë mejkën, më shku të ekmejnë të Medine. I ka ndalë më shrek, ndalë e mejkës. I ka më ku më shka? Ka më shrek të Muhammed asëm. Ka më ti vetë pa. Me që ti që të pasuni që e ki, të ne ke fitu, i arë fukare, asë një parë në gjemë të ke pasë, e ke fitu pasuni në të ne, e me shku më arti të këmë Muhammed al-Sanë zvanë, që ti parët? Ka thonë Suhejme, që në qvinë, a zi ke nukat dhe të orë, kjo është pasuni që ka fitu 20 vjetë Suhejme, 15 vjetë punë me shpinë e ka pagu, apo krejtë pasuni që e ka, pa i thonë që, da shme shku. Ka thonë Suhejme, nëse unë ju kalëzej ku i kom parët, a më leni me shku, ka më pot kërëja. Ata mushrik kanë qemi që kërë në marrë vështë, e kanë marrë fjallat. Nëpse e kanë adhru idhë. Të njerët, Allah në adhru edhe rajtë, se parë nëllë. Ata i kanë marrë sejtë idhë, grurët i kanë rapë, në që kërë ka thonë po, po. Ka thonë së ebi, pasunia jam është në meke, në filan venje këmë shikë. Në që kërë ka marrë pasunia, ka në shka. Ka shku Suhejbi të pejgamberit të sallem pa asë një kokër dinarë në gjëpë. Kusë s'ka po? Krejt pasurin që ka këtu përët, si t'i kush në Gjermani me shku me punua, në Italija, në Fransë, në ikon, një zëbjerë. Krejt kapitalet që fitar me i thonë që ta është lejtë të. Ndash me shku të Muhammedi sallem të. Kur ka shku Suhejbi, kjo më nësitë dhe kjo fundë është më nësitë që nga ta kuptojmë për kjo që ka ta dhirë më thalem. Kur ka shku Suhejbi të pejgamberit të sallem, i ka të regu të regimin, qështu jarë sa më poni vërkja, tu dojnë, ata më dojnë, qështu me një përpara, tja u dha shkrejt, që e këmën bëjnë mësat? I ka thonë, Rebi Halbeju e Bajahja, ka në trektia që e pas ki bon, që trektia që e pas ki bon, pas ke fitu. Në ti ke po trekti, ti ke po trekti, falë në Allah të ke kërku, e ke kërku, dhe gjennetin për kapitan që ke pas, e që trekti që ke bon, ta ka pranu Allah zë gjennet. Përëndaj, për njës po kërkohet me jam krejt që ka ki. Asë po kërkohet, njën po, me të vëtet po kërkohet që ta kemi dërë si ku se cekëm, dhe me diqka praktikisht atë shumë se me përtejt nama zërë dojna me nefa. Për njës po kërkohet halalën me jam, kur kërkohet të tarim halalën? Mi po, le haramën si të shmi se më të allohë me të falë, beq. Le haramën, beq. Le i kur të këshia. Le i kur në haramën që në kërkohet. Suhejbi ka në halalën e vetë, halalën ka posë, i ka lonë për një afalë Allah Gjellë dhe Vala. Filni harame, le të keqen, si të shmi se me të mëllet për të Allah Gjellë dhe Gjellë dhe ty me të falë. Andaj për fond, e përfundemi këtë dobi shumë madhe që të një ajetë që ka orë të ajetë të agjerimit, e që ka lidhë me këtë që thamë dhe me këtë i dhu fëmë. Para se me thonë këtë ajetë është një regullë manën me mirë, se këtë një regullë i nëse Allahu Azza wa Jalla, mua në me këtë rejë, në qovë se Allahu Azza wa Jalla, ta mundësën që t'angazhosh për pëndim dhe t'shpenzash dhe t'a kishë dherë pëndimin, dhije se Allahu Azza wa Jalla po qënë shëja se po të më të falë. A këptu të rejëve? Në qovë se, kemi arrit me këto fjallë, që kërëm brejnë, gale të këna, që me kërku për Allahu Azza wa Jalla falje, edhe angazhosh për këtë falje, ende pa rritë të këcaku, ende pa e kuj angazhimin, veç se po angazhohem, veç se kemi tërë, për gëzaj e vetë në tonë se kjo shaj, sa Allah pëtë me ta falë. E sa njërë një këto, kësë o qënë këtë angazhim Allah gjendë, rrasë këtë tërë. Në nëjë ndëgjën e këtë e, që vërëtën këtë regullë me këtë, i ja bon fërë. Veç pak, Lëndi, veç pak. Veç 2 minuta e kuj vërë, i më së të
tek ajet të agjerimit, këtë thani tek ajet të agjerimit, surën Bekar, po a thotë Allah vojë që keni besuar, është bërë obligim agjerimi, si kur se është bërë aty e para jushtë, që atje? Të ajet të agjerimit, kër e kërën Allah vëgjën në ajet të obligimit, është njerë në fund, thotë Allah vëgjën. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qareeb ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wa yu'minu billahi la yushriku fa Allah wa jad tajrim tay tajrim mit tisay tajrim mas ti ayde fi min ayde ti kahe masari ayde de sufure de timsaq de mas ti ayde mer ne ka fut mit tisay tajrim ni kitab korrupt e mit pyesin ti per mua un jam af bistirme Unë i përgjithë, vështërë. Djetarët kanë thonë për këtë jetë, kanë thonë për këtë jetë, kërë kanë komentu, për të matë të fësirët kanë thonë, se kjo është ajeti më përgëzus në Kur'an për ata që i bujnë to. Pse? Se Allah më gjendë lëra për i thërë, në qovë se unë ja u komunësu juve, me më lutë mu, dhije se po du me u kalzu, për me shtu dhe tuja se po du me vja. Apo? Andaj, aj që është i smutë, E mëjtë të smunis, Allahu ja mundësën me gujë mërë, o Allah shërëm, dije se pëtën Zotin me jakot. Se sa njëri se që mundësën me dhjotë o Allah jakot, sa njëri smuër, e desë, kur s'ka hëmë Allah shërëm? A ka shumë këtë njërë? Ka, këtëve që kësut s'ka da Zotin me jakot, pëse a jetin? I përnë se ty të ka mundësën me dhjotë e stakë fërë Allah, veç pjore e stakë fërë Allah, o shrejse dhe me ta falë. A po, se ta ka mundësën me dhjotë e stakë fërë Allah. Kjo është përgëzim, në qëse veç Allah të ka mundësë me mëmë, o Allah, më jepë gjenetit, veç të fjallë se të ka mundësë me thonë, përgëzim e mirët, veç ka është për para, se e këtë për të allohë. E se se pa mundësë me lutë Allah, më gjenë në rejmës për të allohët. E shë më pëjohë, se na? Për këtë arsye, po tha, në njën e këti ajeti, e në njën e këti kuptimi, në qëse Allah më gjenë në me të vërtet, Ta lusim Allahu xhallahu ta'ala, ta paguim këtë fjalë me çka do të kemë mundësi. Atëherë, kjo le të jetë një shenjë, një shenjë, s'pogu këtë dunjë, se vetë vërtet Allahu po na dhan edhe po dhemë në afër. Çe ta ka mësuar Allahu këtë fjalë me dëgju, di se Allahu po dhemë në afër. Kë mund sonte mund diku të dhemë po. Vetë fort se Allahu ta ka mësuar ty që i këtë mëngu këtë fjalë, unë e përgjigjem bashkë ai që e thëgat. Bashkë ai që e thëgat i përsoj të gjithë se të gjithë dhe ju valohë të dëmjë u farë, veç jasë një përpohë, veç vazhdo. Kraj një që dhe pak së kam dhe se për dëmjë të farë. A dhe lusim Allah me malë që pas që nga ka mundësu një ngu këto fjallet të u përse shpendimit, të mundësu që me gjuhë tiri në fundë. Që në fundë me në falë Allahu gjithë dhe vajla, si kur se ka thonë Aliu radi Allahu të ala anhu në fundë të Ramazanit, me një rabi, o fërru e një, kush është ai që ka fitu e tja bëna për hajë. A që ka fitu, kanë? Ka falit është. Ku ti ka thonë Allah që e në vajla, në atë në rëmë të Ramazanit, ti, të falit. Ska më bëllit për ju atë. Allah në bukë i ty. Në mësot Allah më në falë gjënare. Në mësot Allah u gjëllë gjënare u që me për ti. Ti me gjendje, qëka të që të kimi të pagullu? E se të ke funit, mas me ndësit me tjetë Allah u bashkë. Dhe njerë me Allah i tutë në Allah me dhe, kuta që i smakhtet. Përsto, jepi shlirë, shlirë jepi! Jepi shlirë, sa Allah u gjendë dhe vala kërë kujtë bërë si ka u. Kejtë dënjaja, pe atë imi të zami kërë Allah u të bërë. A i kërë kujtë që ka u bërë. Si jetë e kërë kujtë, mështu, qëka në që ti jepsh për ta? Ta kërë shumë fesh, mështu i vala. I shë përveç a hija i cilët me të letë, dërë. Sigur se ka thonë për i ka besot, kullu umë të jetë khullu në gjendë, kejtë kam i gjendë, kejtë. Illa me në edhe, vesh kurzan. Kurzan, edhe shka. Ju kemi orë gjami, dënëm i një gjenet. Allahu gjenë dhe shumë dhe përmërësi një gjenet. Allahu ishë më lirët, me ka që përëndoj, në aptin një, në përën i halat të më thonë, nëse i ndërpenat mes i atisë e së aive, i përkëm e shkuru gjatë, i kemi të obligim e tira, e une e shkullej i buarërim për këtë rasë që me Allah me kërët, edhe ju që i kemi në gju, e në dhe përëm e esë, Allahu ishë më lirët, se kemi në rrugë, tani, filmi e takumi në vendet të qarë të shkullej. Shpërbej Allah u gjërshonë hu ma të tënë që e të rëgajat i njëtarë me ahra që të johëtëm kja shtu gjinarë por edhe që shtu ato patent e gjinarë për e qëta ku edhe kë shmim i rrugës të ti nga në kërit e këtu që ka hekesh jetë një shmim i të uve se i falis do të shpërbej
e lusim edhe hojën e tij të rëzyr, duke shkruar rrugës që edhe lehet nga